Hello from Volkswagen Club Albania. Finally I did the first trip. I had the best time from forever, I think, with the bus, with the trip I did. Lasted 3 days. The engine worked perfectly, smoothly. Gearing box super, and even the bearings and everything else never gave me any problem. So now I think it's time for me to isolate the booth inside because it was very noisy, very noisy. It was impossible to speak with the people inside. Watch the video. I'm sorry I didn't put subtitles, but it was all the way to Korça. Everything went smoothly, even the way back to at home. Sorry about my English. The only problem I have is the noise. It's impossible to speak inside the bus. But I'm gonna fix this week. Watch the video. Ora 4, tani sa marrova punët. Familja është gati. Edhe pak futëm disa gjëra në makinë. Shtruam këtë pjesën këtu me provizorisht me multistrad. Instalova rripa sigurimi. Edhe pse makina nuk ka. Ti kemi. Evitojmë atë ndalimin rrugës pse s'ka rripa. Kemi gosën në makinë, këptar. Ok. Lasijet prapë me probleme. Edhe pjesën e mratme e shtruam me multistrad. Pjesën tjera dhe rrullem nesër në Korçë. Te gjyshi, cili është mjeshtër për gjithë shka. Era parë që po nisemi, me makinën jashtë Elbasanit, shpresojmë të arrijmë pasën e problemi. Do zoti. Atëre, po dalim nga Elbasani, edhe shpresojmë të arrijmë mirë pa probleme. Jemi në polis të Elbasanit. Deri këtu erdhëm mirë. Ndërkohë preset djalin që po kthehet nga Pogradeci me ekipin e basketbollit. E kemi lënë takojmë në mes rrugës. Kështu do presim pa këtu, ndërkohë i bëra i test makinës. Temperatura i ka qenë perfekte tani, 90 gradë. Ka mesur me 90, 80, 90. Këtu është mostra ime. Ajo po kënaqet deri tani të paktën, nuk është mërzitur. Ta hapa derën, okay, patjetër. Si ku hapësh dera? Nuk hap do dera, do ja hapësh nga jashtë. Nuk e di, je e vogël. Erdhe edhe maçoku. Rriti. Jemi në Prenjas. Për siguri i vuara prap benzin. Mendoj që treguesi i benzinës nuk është i njëjti model si makina ime. Nuk është i njëjti për faktin se tregon nga meze e sipër. Dhe ka qenë për serbarator më të ngushtë. Gjithsesi rruga ka ecur mirë, pa nxevje. Familja akoma nuk është mërzitur. Dhe motorit e tani s'ka rrjedhje. Duket mirë. Kemi edhe gjysmën e rrugës akoma. Anthony, kopiloti im. Dhe Ginda Vecja babit. Është në botën e vetë. Bora tani nisemi përsëri për në Pogradec. U lopëm pak. Jemi në linë. Hajde. Nuk ishte shumë.
e këndshme, Maloria, me marshën e dytë, me tretë, me dytën, nuk jam mësuar fatikisht. Maksimumi temperatura shkoi 100 gradë, deri në 120 është e pranuar. Kështu që zbritja po e bëj ngadalë, nuk ka mirë frenat, po mendoj që me gjyshin Korç do i rregullojmë. Zbulova diçka tjetër, nga djegin sut mrapa pasagjerëve, familjes. Benzina është rich, i themi neve. Rich është shumë e pasur në karburator. Ka nevojë për rregullim ajri. Miksimi i ajrit me benzinës. Dhe më ndodhi që ma xhove jashtë pasën. Gati tek 10 litra për 100 kilometra. Nuk jam i aftë ta riparoj këtë gjë. Duhet dikush që njeh shumë mirë karburatorët, që merret me Volkswagen, ti bëj këto gjëra. Po prap mirë është. 8 deri 10 litra është e tolerueshme, është perfekte fare, po ka akoma dhe më mirë. Po shprodhem pak me familjen edhe do nisim për Pogadec. Arritëm në Pogadec. Deri tani mirë, asnjë lloj problemi. Shqyrë sotit, temperatura është e ulët, fatikisht më tepër sa duhet, është 70 gradë. Shumë sot është për jashtë. Shpresojmë ta këm gramozën këtu. Koha është e kufizuar për shkuar deri në Tushëmisë. Mendoj është e pamundur. Mendoj ta pres sikur. Okej. Arritëm Pogadec pak. Eri në Pogadec, gramozi është i vetmi masmeje që ka të dysh A, i vetmi të dysh në Shqipëri. Te japja makinën sot i bëj xhiro, që dalin çik qefja se të vetës. S'ka gjë, t'ja bëjmë me motor neve. Do mbledhim lekët gjithë të retros e t'ja blejmë motor. Jemi në Zvirin, edhe pak arrim normalisht. Deri tani mirë kemi ecur. Është pak problem ai miksimi i ajrit me benzinën, nuk është në raport sakt, mendoj unë. Po do pyes në forum sot të marrë një informacione tepër. Po piloti është mërëzër me zi prashket e gjyshit. Arritëm në Korç. Pas lloj problemi. Atë terminale të pozave. Mirëmëngjes. Jemi te shtëpia e gjyshit në Polen të Korçës. Edhe fluta janë të mia, mund t'i pjekim edhe mund t'i jajmë. Ose më Vetëm këto sërimet mos janë. Okej. Se të ngop, të bëk shumë banë. Pra, ishte nevojshme të largoheshim pak nga qyteti për këtë fundjavë.
Është shumë qetësi. Furgoni asolli shumë mirë. U kënaqem rrugës. Edhe sot kemi vendosur hipim si për normal po me të dysh në një zonë për piknik. Qeshijat nuk janë bërë plotësisht, është pak më vonesë Korça, si vjet. Po mendoj edhe një javë edhe është koha perfekte. Shpresoj që mos bëj shi sot ose nesër. Kemi arrat, kumnat edhe disa lloje qeshish të ndryshme.